الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Para së gjithash falënderimet dhe lavdatat tona i takojnë vetëm Allahun Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu, ndërsa përshëndetjet tona qofshin mbi shpirtin e pavdekshëm Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e ndershme të tij, mbi shokët e ndershëm të tij, mbi gjithë ata të cilët kanë ndjekur dhe do të ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, fillimisht më lejoni që të gjithë juve t'ju përshëndes me përshëndetjen universale islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, shpëtimi dhe bekimi Allahut fuqiplot gjithmonë qofshin mbi ju. Të nderuar teleshikues, temën të cilën do ta elaborojmë sonte e kemi titulluar Imagjinata nga këndvështrimi islam. Për ta elaboruar temën në fjalë, ne sonte kemi nder dhe respekt që musafir në studio kemi ftuar Hafiz Mallzim Efendi Zendelin, përgjegjës i sektorit financiar në muftinin e bashkisë fetare islame të qytetit të Gostivarit. I nderuari profesor, mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm, kënaqësi imja që të jem musafiri juaj në këtë emision. Edhe jona gjithashtu. Të shitemi më njëherë në temë. I nderuari profesor, na thoni se çka nënkuptojmë me fjalën imagjinat. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e dritës së qijeve dhe të tokës, me emrin e atij cili e hapi Kur'anin me falënderim dhe na mësoi si ti falënderohemi. Paqja dhe selam e qofshin mbi trëndafilin e shkretëtirës, mbi udhëzuesin e njerëzimit me Kur'anin famlart, Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbar besimtarët, të cilët ndjekin rrugën e tij me plot sinqeritet deri në ditën e mbrëmë. Fjala imagjinat në kuptimin etimologjik do të thotë ajo përmes të cilës njeriu formon vetbesimin e tij, formon opinionin e tij për një gjë e cila nuk ka ndodhur, por shpreson dhe ka ndjenja të brendshme dhe emocione të jashtme përmes të cilave ai mendon se do të ndodhë në të ardhmen. Imagjinata është aftësia e njeriut për të krijuar dhe për të ndërtuar një imazh, për të ndërtuar një figurë, për të ndërtuar një ide të re, duke e lidhur atë dhe duke e ndryshuar atë me perceptimet e tija të brendshme dhe të jashtme në aspektin fizik, në aspektin psikik dhe në aspektin shpirtëror. Imagjinata është çështje shumë e rëndësishme dhe kruciale në jetën e njeriut, përmes të cilës ai çdo herë e ka unin e tij, e ka egon e tij, përmes të cilës dëshiron që të arrijë piksinimet e tija. Imagjinata është e disa llojshme. Është imagjinat aktive, përmes të cilës njeriu çdo herë mendon se me atraktivitetin e tij në jetë do të mund që të arrijë në pikën të cilën ai e dëshiron. Imagjinata mund të jetë edhe imagjinat pasive, përmes të cilës ai mendon që të arrijë ndonjë synim, por në momentin e caktuar e sheh se nuk është e nevojshme dhe duhet që të tërhiqet nga ajo. Imagjinata është edhe krijuese, përmes të cilës njeriu mendon që të sajoj diçka në ardhmërinë e tij dhe në momentin e duhur e definon dhe e realizon atë. Imagjinata është edhe riprodhuese, përmes të cilës njeriu mund të arrijë që të bëjë riprodhim të ideve të tija, të qëllimeve të tija dhe të realizimeve reale në jetën e tij. Imagjinata mund të jetë edhe shpikse. Kjo ndërlidhet me shkencëtarët, me zbuluesit, me hulumtuesit e realiteteve të jetës. Dhe e fundit është imagjinat e fëmijës. Në realitet, fëmija nuk ka imagjinat, por ai vetëm se ka ndjesi të brendshme përmes të cilave mund të ketë ndjenja aktive dhe mund të ketë ndjenja pasive. Imagjinata në realitet i portretizon gjërat. Për shembull, në momentin kur cingron telefoni, dhe e sheh emrin e dikujt
cili e thret, në atë moment njeriut i parafytirohet, i imaginohet ai cili e thret atë, figura e ti, tingulli i ti, zëri i ti, i but, ose i ashpër, e kështu me radhë. Një ndër filozofët e hershëm botëror të filozofisë helene greke, Sokrati thotë, imagjinata është treguesi i zgjuarësisë, do të thonë përmes të cilit njeriu arrin që të bëj kërshërinë e shpirtit të tij, të ndjenjave dhe të emocioneve të tij. Kemi raste kur njeriu përmes imagjinatës së tij shpreh energjinë e tij të brendshme. Kemi raste kur njeriu përmes trurit të tij shpreh imagjinatën e tij të jashtme. Prandaj thuhet shumë bukur se trupi është në mua, kurse shpirti është tek tjetri. Trupi është emigrant, shpirti është në atë dhe. Të gjithë njerëzit shprehin habi, sepse me trup pa shpirt dhe shpirt pa trup përsëri ngelim mbi këtë dhe. I nderuari profesor, si përshkruhet imagjinata në Kur'an i Kerim dhe në hadithet e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam? Pikrisht, tema bazë është imagjinata në këndvështrimin fetar islam. Absolutely. Dhe pa më dyshje se libri hinor i shpallur në periudhën e Muhammedit alayhi salatu vesselam është Kurani famlart. Kurani famlart në disa ajete flet mbi këtë çështje. Një ndër ato ajete është ku Allahu xhaleshanu ve xhalla xhelalu thot estaizu billah bismillahirrahmanirrahim araita man ittakhadha ilahahu hawa. A nuk e sheh, a nuk e imagjinon atë i cili epshin e tij, egon e tij e ka marrur për Zot të vetin. Krijuesi i gjithësisë përmes këtij ajeti kuranor dëshiron që t'i tregojë njerëzimit të mbar se njeriu në momentin e parë kur arrin në këtë botë, dy ditë i ka shumë të veçanta në jetën e tij, prej fillimit deri në mbarim. E para është dita kur ka ardhur në këtë botë, do me thonë është me fatë që Allahu Gjeleshanu i ka krijuar, ka arritur që të realizoj procesin e ti të ligjes, dhe e dyta është dita kur do të kuptoj se pse ka ardhur në këtë botë. Ajo është kuptimi i vërtet i jetës së ti, dedikimi dhe qëllimi i jetës së ti, deri në fundin e jetës së ti. Allahu Gjeleshanu hu i tregon njerëzimit të mbarë, se njerëzit të cilët imagjinojnë Zotin e tyre, jashtë atij të vërtetit, total janë në humbje dhe në dështim. Prandaj, edhe në një hadith, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam përmes hadithit kutsi të Allahu xhaleshanu, mendoni te fekeru fi khalqillah, mendoni në krijesat e Allahu xhaleshanu, wala tafakkaru fi dhatihi fatuhliku, dhe mos imagjinoni në vet Zotin se si është ai, si duket ai, si qëndron ai, ku qëndron ai, sepse bëheni helaz, do të thonë shkatroheni. Imagjinata e njerëzve të cilët janë në besim të gabuar, ato i shpijen në humbje. Në shembulltyrën e Kur'anit famlart, në frymën e historisë islame, kemi rastin kur 50 ditë para lindjes së Muhamedit alayhis salatu wassalam ndodhen sulmi i parë i Ebrehes nga Sanaja e Yemenit në përqafën e ndershme. Tamam pas lindjes pejgamberit alayhis salatu wassalam në moshën e tij 40 vjeçare i fillon zbritja e Kur'anit famlart. Dhe një ndër ata ajete të cilat e përshkruajnë imagjinatën reale në Kur'an është edhe ajeti ku tamam pas 40 vite e 50 ditë të ardhjes së Muhamedit alayhis salam në këtë botë, Allahu xhaleshanu i thot bismillahirrahmanirrahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. A nuk e sheh, a nuk e imagjinon se çka bëri Zoti yt me pronarët e elefantit. Pejgamberi alayhis salam nuk ishte gjallë në atë kohë. Nuk e përjetoi dhe nuk e pa.
por përshkrimi Allahu Gjeleshanuhu, imaginata përfitiruese e Kur'anit famlart në sytë e pejgamberit a.s. ishte më qartë se sa ai ta shihte atë në jetën e ti. Dhe kemi rastin për shembull në suretul Adiyat, ku Allahu Gjeleshanuhu përshkruan për herojnë e betejave të ekspeditave, wal Adiyati dhabha, a nuk i sheh, do me thonë, ku ajtë të cilët vrapojnë me vrap, dhe njeriu me automatizëm imaginon se si zhvillohet beteja, si zhvillohet ekspedita, e kështu me radhë. Njeriu, kur lexon në Kur'anin famlart për knaqësitë e xhenetit, arrin që të imagjinoj bukuritë e tij të mahnitshme, atë çka shiri nuk e ka parë, veshi nuk e ka dëgjuar, mendja nuk mund që ta mendoj dhe ndjenjat nuk mund që ta arrin kulminacionin e saj. Ose e kundërta, kur përshkruan për xhehenemin, njeriu frigohet nga tmerri dhe nga dënimi i tij. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith të tij ka përshkruar imagjinatën e tij reale për dënimet nga zjarri i xhehenemit, ku ka thënë se më një thinjur flokët duke lexuar domethënë suret e shkurtëra të Kur'anit famlar, suret Tekvir e kështu me radhë. Në hadithet, në sunetet e pejgamberit alayhi salatu wassalam kemi raste të ndryshme ku ai e përshkruan imagjinatën. Në çështjen e ibadetit islam, pejgamberi alayhisalatu wassalam një ditë prej ditëve u drejtohet shokëve të tij. Është hadith të cilin e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në sahihajnët e tyre përmes Ebu Hurajres radiallahu ta'ala anhu, ku pejgamberi alayhisalatu wassalam i pyetën dhe u thot: "Ara'aytum?" Imagjinoni, thot, një lum i cili kalon pranë shtëpisë tuaj, dhe ju në atë lum pastroheni 5 herë në ditë. A thua vallë do të ngel diçka nga papastërtitë tuaja në trupin tuaj? Shokët i thanë: "Jo, ja Resulullah, nuk do të ngel kur gjë nga papastërtitë tona." Po atëherë thot: "Namazet ditore të ditës dhe të natës, 5 namazet i fshin, do me thonë, gabimet, i fshin mëkatet, ashtu sikur që e pastron uj, do me thonë, pa pastërtin në trupin tuaj." Ky hadith në shtin të mendojmë se pejgamberi alayhisalatu wassalam edhe në kohën e ti para 1400 e sa viteve, kur ka jetuar, ka predikuar islamin, ka predikuar paqin në mes njerëzve, ka predikuar pastërtin në mes njerëzve, që sot në këtë kohë të pakon në të cilën jetojmë njerëzit, do me thonë, bëjnë apele të mdhaja, a pastërtia në islam ka ekzistuar, do me thonë, prej në ezeli, prej fillimsis, për mes abdesit, për mes guslit, për mes tejmumit, dhe shumë elementeve të tjera. Do me thonë, Resulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, në imaginatën e ti, përfitiruese, para publikut, do me thonë, para sahabëve të ti dhe gjeneratave të cilat do të vinë, ka të reguar shumë qartë se nëse njeriu imaginon se çka mund të ndodhë me një uj i cili kalon pranë derës së ti, ka të reguar se pastërtia duhet që të jetë në nivelin e duhur. Në aspektin e shpresës, pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wasallam një ditë prej ditëve merr një ankesë nga një shok i tij, nga një sahab i tij, e që ka qenë Handhale radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë: "Ja Resulullah, janë duke na shulmuar me të madhe armiqtë e Islamit në Mekë, janë duke na dhunuar, janë duke na torturuar. A ka mundësi që ta luti Zotin tënd për lehtësim ose për largim të kësaj fatkesie, të këtij musibeti?" Atëherë pejgamberi alayhis salam u tregon një hadith përmes imagjinatës që ai dhe të tjerët të bindën se me të vërtet ky islam do ta shë realitetin e tij, dhe u thot: "Nga popujt e mëparshëm kishte njerëz të cilët për shkak të besimit të tyre dhe të veprave të tyre të mira dënoheshin, hudheshin në gropa, u qahej koka në dysh, maltretoheshin, torturoheshin. Megjithatë, kjo edhe i bonte më të fortë që ata të mos largohen nga feja." Thot: "Wallahi, pasha Zotin, këtë çështje që i kemi hirë dhe i shkojmë pra deri në fund, derisa udhëtarët, thot, të bredhin lart e poshtë."
pa u friksuar nga askush përveç frikës nga Zotit dhe pa u friksuar për baktit e tyre nga e gërsirat e ndryshme. Por ju thot jeni popull i cili nxitoni, shpejtoni. Ela inna nasrallahi qarib, a nuk është fitorja e Allahu Gjeleshanu afër, dhe këtu Handhaleja dhe sahabët e tjerë binden se me të vërtet, kur kanë përfitiruar dhe kur kanë lexuar Kur'anin famlart, që ka përshkruar dënimet e popujve të mëhershëm, ato janë bindur se kjo fe nuk mundet pa sakrifica dhe pa kontribut që të arrinë në nivelin e dur. Dhe në aspektin e fitoreve të mëdhaja, ndodhën një moment shumë interesant. Në luftën e Hendekut, sahabët përmes porosisë Selman el Farisiut dhe lejes para prake nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam, fillojnë që të gropojnë një Hendek, një kanal shumë të gjerë. Dhe në atë moment, hasin në një shkëmb, në një gur të madh. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam hyn vet, e merr kazmën në dorë dhe fillon që t'i mshoj gurrit, duke dalë shkëndija të forta dhe thot bismillah në emër të Allahu Gjeleshanu. Në mëshimin e parë të gurrit, në ramjen e parë me kazëm në gurë, fillon që të dalin shkëndija dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thot Allahu Ekber. Zoti është i madh. Pa thot se më jam premtuar qelsat e Shamit. Prej këtu jam duke i par palatet e kuqe të Shamit. A ende nuk ishte çliruar Shami. Do me thonë, imaginata e par e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam ishte se një dit muslimanët do të arrinë që të çlirojnë Shamin dhe kjo ndodhi në kohën e Omer ibn el Khattabit radiallahu ta'ala anhu, kur surakës, do me thonë, ju veshën bylizikët e mdhaja edhe të Persis. Në rastin e dytë, kur imshon gurit, thot bismillah Allahu Ekber, thot. Më janë dhënë qelsat e Persis, janë duke i parë palatet e bardha. Dhe për streti, kur imshon dhe bismillah Allahu Ekber, dhe thot, Allahu është i madhë, më janë premtuar qelsat e Jemenit, qelsat e Sanas. Dhe kështu që, pejgamberi a.s. në këto tri çështje, të cilat i përmendi përmes imagjinatës së tij, tregoi realitetin e asaj e cila vërtet do të ndodh në vitet e ardhshme. Dhe Kurani famlart, për ta përmbyllur këtë pyetje, jep di shembuj shumë interesant. Shembullin e parë të imagjinatës e jep shembullin e besimtarit. Hadha ma wa'adan Allahu wa rasuluhu wa sadak Allahu wa rasuluhu. Suretul Ahzab, ajeti numër 22. Sahabët, shokët e pejgamberit a.s., kur filluan që të luftojnë në luftën e Hendekut, e pan imaginatën që u a tha pejgamberi a.s. se fitoria do të jetë në anën tonë. Çka than ata? Kjo është ajo që na premtoi Allahu neve dhe na premtoi dërguari Allahu Gjeleshanu. Dhe kjo është vërtetësia që na e dha Allahu dhe vërtetësia që na e dëshmoi vet Muhamedi alayhisalatu wassalam, dhe kjo vetëm se u ashtoi atyre besimin dhe mbështetjen. Ndërkaq hipokritët çka than? Ata than, kjo është ajo për të cilën nuk na premtuan tjetër vetëm se illa gurur për vetëse mashtrim. Suretul Ahzab, ajeti numër 12. Lus Zotin, sikur atë që do e bëj Zoti, ta shohi, do me thënë, në pamje reale. I nderuari profesor, emisioni tonë dhe që erdhi fundi, mua së më mbetet asgjë tjetër, për pos që sinqerisht t'ju falenderoj për kohën që ndatë, për rrugën që morët nga gostivari, për të bërë këta elaborime mëse të mrekullueshme. Ju falënderit shumë. Fjala përfundimtare juaja? Fjala përfundimtare imja është se njeriu, me sa duket, është qenje dualiste, në trup dhe në shpirt. Dhe çdo herë ai përbën shkollë në veten e tij. Nëse do të zbulonte atë shkollë, do të ishin hapur të gjitha rrugët dhe do të ishte shumë i veçanë në këtë botë, ashtu sikur që Allahu Gjeleshanuhu e ka krijuar në këtë jetë. Prandaj do ta përmbyllim me një thënie shumë të bukur e cila thot kështu: aromë, petale,
ves edhe nektar. Të gjitha kanë qenë në far, por fara është dashur të qahet. Bukuritë e saja për t'u parë. Kush nuk ka guxim t'i përjetoj çastet e qarjes, nuk e njeh gëzimin e takimit dhe as dhimbjen e ndarjes. Ju falenderit shumë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte e tëra që përgatitëm sonte për ju. Edhe një herë ishte nder, kënaqësi dhe respekt i veçantë që sonte musafir në studio patëm profesorin tonë të nderuar Mallzim Efendi Zendelin, përgjegjës i sektorit financiar në Muftininë e Bashkisë Fetare Islame të qytetit të Gostivarit, të cilin përsëri e falenderojmë dhe i dëshirojmë gjitha të mirat në këtë dhe në botën tjetër. Inshallahu Teala, Allahu fuqiplot agjërimin e sotshëm, ibadetet që kemi bërë gjatë kësaj dite të na i ketë pranuar, ndërsa agjërimin e ditës së nesërme lehtë mirë dhe mbarë për ne dhe për mbarë umetin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.